Postat e Maqedonisë kanë rikthyer shërbimin e dërgesës së pensioneve në shtëpi. Kjo me qëllim që të kursehen të moshuarit nga pritjet e gjata para bankave, si dhe për ta mbrojtur shëndetin e tyre në këtë gjendje pandemike. Për këtë shërbim, Posta ka vënë në dispozicion personel të trajnuar, i cili do ta bëjë dërgesën në mënyrë të sigurt dhe të besueshme. Kështu njofton drejtori i Postës së Maqedonisë, njësia rajonale në Gostivar, Betim Mehmedi, i cili nënvizon se ky shërbim vjen në kuadër të përpjekjeve për përmirësimin e cilësisë së shërbimeve postare, si dhe sjelljen e shërbimeve të reja në interes të nevojës së qytetarëve. Kjo pas një krize në për të cilën kaluan postat e Maqedonisë nga masat anti-Covid dhe falimentimin e bankës me të cilën ishin në partneritet. Ashtu si që ju kemi paralajmëru se do ketë risi, nga që patëm krizën tonave na, me falimentimin e bankës më hershme, kena pas, kemi qenë dëmtuar edhe nga Covidi, nga masat që merreshin nga qeveria, realisht Posta e Maqedonisë ka qenë në krizë. Po tash e kemi marrë veten dhe fillojmë dal nga dal që ofrojmë shërbime sa më cilësore dhe sa më të volishme klientëve ta. Për shembull tash e kthejm dërgimin e pensioneve në adresë shtëpiak. Unë mendoj se do jetë një lekësim shumë i madh për pensionistët, nuk do ketë nevojë të presin më rende e me orë të tëra para bankave, e vetë një gjë që duhet të bëjnë është që të shkojnë të Halkbanku, Halkbanka jonë, dhe të plësojnë një formular, fillimisht të hapin transakcion dhe të plësojnë një formular për dërgesën e pensionit në shtëpi. Kjo është e gjitha. Këtë do i kisha lutë ato që do të bëjnë para datës 15, që mos vjen të ketë ndales të një pensionit, tani ti merë dy zbashku, po para datës 15 dhe i kisha lut pensionistët që të kthehen, që të na japin mundësinë që u dërgojmë pensionet në adresë. Në ndërkohë, thot ai, vazhdon edhe shërbimi i dërgesave të biznes paketave dhe atyre në adresë, me çmime shumë të voliçme, por se në këtë drejtim ndjehen të dëmtuar nga posta të tjera, të cilat bëjnë pagesë në dorë, por me një çmim dy fish më të lartë. Andaj, po punohet në drejtim të krijimit të mundësisë të pagesës në dorë, por që gjithçka të jetë evidentuar në mënyrë ligjore. Për shembull, risi më shumë jemi të koncentruar në paketat. Kemi biznis paket, i cili është shumë i voliqëm, me një çmim solid, të pa konkurencë në treg, që ofrohet personave juridik. Dhe kemi paket në adresë, dhe dhënë brënda qytetit, ose qytet në qytet, ose qytet fshat, lokacion, i cila fillon me çmimin 80 denar. Po, realisht na dëmtohemi nga postat të tjera, të cilët nuk janë lojal, nuk janë ferta, them, në konkurencën e tyre, për arsye se pagesat i bëjnë në mënyrë të kundërligjshme dhe me keshë. Kjo është arsyeja pse palët preferojnë të paguajnë dhe të punojnë me ato posta, kurse shmimet i kanë dy fish më të larta se na. Dhe na tash po punojmë edhe në atë aspekt që me do aparat me GPS tonët, kemi mundësi të marrim para kesh nga personat në adresë. Po, me dhënje të dokumentit, llogarisë fiskale apo diçka tjetër, që domthonë nuk do jetë jashtëligjshme. Në ndërkohë, posta në qytetin e Gostivarit akoma nuk ka një objekt të saj, por shfrytëzon hapësira me qira. Në mungesë të një rikonstruimi total që e paralajmëroi kohë më parë drejtori gjeneral i Postave të Maqedonisë, është bërë rinovimi të gjitha hapësirave, përfshirë këtu zyrat e punëtorëve si dhe sallën e sporteleve. Ndërkaq në këtë territor është shfaqur mungesë e postierëve sepse 3 janë pensionuar, 2 kanë ndëruar jetë nga Covidi dhe 3 e kanë lënë punën. Drejtori Mehmedi u bën thirrje qytetarëve që të jenë të durueshëm sepse këto vështirësi do të kalojnë shumë shpejt me punësimet e reja që janë paraprak të bëhen, ndërsa deri në fund të muajit paralajmëron se do të bëhet edhe uniformimi i të gjithë postierëve ekzistues.